الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر يخشون أحدا إلا الله بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر الله أكبر الله أكبر. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم. نانديروي دنامون سوي أجريمين أكتموي تبغات أجريمين أموي رمضان. Dhe sot të nderuar besimtar e meritojmë të gëzojmë. E meritojmë të gëzojmë dhe shikojmë të përjetësuar fjalën e profetit paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të. Agjëruesi i ka dy gëzime. Një gëzim kur e përfundon Ramazanin dhe e çel dhe bën bajram. Dhe ne sot jemi duke e përjetuar këtë gëzim dhe këtë emocion i cili nuk mund të përshkruhet sepse kemi plotësuar dhe konkretizuar njërën prej shtyllave të Islamit, një dispozit dhe një urdhër të Zotit, që lutim Zotin e gjithësisë na i pranoj të kontribut dhe këtë sakrificë modeste. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة تنزل الملائكة والروح فيها بإذن كبيرا ولا تدع الكافرين olabilir, eksiğimiz olabilir, noksanımız olabilir. Hakkınızı helal edin. Benden yana hakkım varsa helal olsun. Bugün inşallah İstanbul, Türkiye, İstanbul'a döneceğiz. Rabbim sizleri, bizleri iki cihanda aziz eylesin. Rabbim inşallah Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e cümlemizi komşu eylesin. Allah'a emanet olun. Bayramınız mübarek olsun inşallah. Hoca inderuar Recep Kartalı itilik ardur Ya camia uzun köprülü Mehmet Paşa Camii në Istanbul ka ardhur posa që ishte ftuar nga ne për muajin e Ramazanit. Edhe këtu në Vlorë ka ndier një ngrohtësi, një dashuri për këtë pritje apo mikpritje. Na falenderon të gjithëve. Ka qenë një muaj, një eksperiencë ndryshe për këtë, për Shqipërinë, për Vlorën veçanti. Dhe thot, ndoshta në këtë muaj të Ramazanit nuk i kemi edhe në hakun e duhur, mund të kemi patur dhe mangësira tona, i kërkon të gjithve halallokun, nëse ju
i keni kundaj ti diçka, ky ua ka bërë halal hakun e ti të kjo, prandaj donë që nga ju të ndahet me halalëk, sepse sot ai përsëri do të udhëtoj për në Turqi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الخطاب يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون